Përshëndetje dhe nësë dashur, vazhdoj me mësimet për klasën e 9 nga lënda e matematikës. Për sot do shohim prerjet e grafiku të funksionit linear me boshtet koordinative. Në fillim kemi marrë një shembol që keni pasur për të punuar në detyrë shtëpije, që thot përcakto vlerën e parametrave m, ashtu që pika A me koordinata 1-2 t'i takoj grafikut të funksionit. Dhe kemi pasur 1/2 m minus 2 e plotë 1/2 krejt shumë zupër x minus 1/4 m plus 2 e plotë 1/4 krejt shumë zupër y plus m plus 1 e barabart me 0. Atëherë, në vend të x-eve dhe y-it vendosim koordinatët e pikës, pra x-i 1, y-i minus 2. Atëherë kemi 1/2 m minus 2 e plotë 1/2 shumëzu për x-in e kemi 1, minus 1/4 m plus 2 e plotë 1/4 krejt shumëzu për y-in e zavendësuam, pra kemi minus 2, plus m plus 1 e barabart me 0. Krejt kjo shprehje ndërklapa shumëzu për 1, mbetet e një, po e njajta shprehje, 1/2 m minus 2 e plotë 1/2, tu kemi tash minus edhe minus të dalin plus 1/4 m shumëzu për 2, plus tu kemi thyes e, numër të përzier, e shëndrom në thyes të parregullt 4 her 2 plus 1 janë 9/4 shumëzu për 2, plus m plus 1 e barabart me 0. 1/2 m minus 5/2 plus 2 dhe 4 që mund të thjeshtohen me 2, këtu kemi 1/2 m plus 2 dhe 4 që po ashtu thjeshtohen me 2, këtu kemi 9/2 plus m plus 1 e barabart me 0. Pra m ku kemi, pra parametrin m mund të mbledhet njëri me tjetrin, pra 1/2 m plus 1/2 m plus m, 1/2 m plus 1/2 m janë 1 e plot, plus m-ja e ka koeficientin 1 plus 1 të del 2 m. Plus minus 5/2 plus 9/2, emrusat janë të njajtë, të del 4/2 që është 2 e plot, plus 1 e barabart me 0. 2 m plus 2 plus 1 janë 3 e barabart me 0. Pre këto 2 m është i barabart me minus 3 dhe parametri më për këto ishi barabart me minus 3/2 më. Pra kështu i dash të punohet detyrat që keni pas të, e, për të punuar në detyrë shtëpije. Në vazhdim kemi shembull që thot, përcakto funksionin linear, grafiku i të cilit përmban pikat A me koordinata minus 3, 0 dhe B me koordinata 0, 3. Vizato grafikun e këtij funksioni. Kemi thënë që forma eksplicite e funksionit linear është e barabart me y kx plus n. Pika A me koordinata minus 3, 0 i takon grafikut të funksionit linear y e barabart kx plus n. Atëherë, zavendësojmë koordinatat e x-it dhe y-it, pra y-in e kemi 0 e barabart me k shumëzu për x është minus 3 plus n. Prej këtu të është k shumëzu për minus 3 është minus 3k plus n e barabart me 0. Prej këtu n-ja është e barabart me 3k, sepse kur ndrohet ana, ndryshohet edhe sheja. Ta shohim koordinatet e pikës b që janë 0 dhe 3, i takon, thot, grafiku të funksion linear y e barabart me kx plus n. Zavendësojmë po ashtu dhe këtu koordinatët e pikës b, pra y-in e kemi 3 e barabart me k shumëzu për x i 0 plus n. K her 0 janë 0, të metin pra n ishte barabart me 3. Në qovë se barazojmë barazimin e parë dhe të dytë, pra të i pari pat me n e barabart me 3k, të i dyti n e barabart me 3, fitojmë që 3 e barabart me 3k. Prej këto, k-ja është e barabart me 1. Pra kemi funksionin y e barabart me x plus 3, se k-ja është 1.
një hereksion x plus n-ja 3, pra kemi fituar funksion linear y-në barabart me x plus 3. Grafiku i ti, se në detyr patme të vizatohet edhe grafiku i këti funksioni linear që e fitume y-në barabart me x plus 3. Formojmë tabelen dhe kemi thanë për çdo funksion linear, për të vizatuar grafikun e ti, mjafton të merret x i 0 dhe y i 0. Kur x i 0, y i 0 plus 3 që është barabart me 3. Pra kena fituar pikën B me koordinata 0, 3. Kur y i 0, zavendëson pra në vend të y i 0 barabart me x plus 3, prej këto x i është barabart me minus 3. Pra, edhe këto kemi fituar pikën A me koordinata minus 3, 0. I paraqesi në sistemin koordinativ, pra pika A thot x i minus 3, pra boshti x është boshti horizontal, minus 3, y i 0. Pika B, x i 0, y i 3. I bashkojmë këto dy pika dhe drejtëza e fituar është grafiku i funksionit y e barabart me x plus 3. Pra, grafiku i funksionit linar y e barabart me x plus 3 e pret boshtin y, në pikën B me koordinata 0, 3. Pika B, 0, 3, e kena fituar kur në formulën y e barabart me x plus 3 kena përfshin apo kena zërënsu vlerën pra x-in të barabart me 0. Në atë mënyrë, është fituar pika prerëse me boshtin x, ose ndryshe si që kena qujtë boshtin e apshisave. Grafiku i funksionit linar y e barabart me kx plus n, e pret boshtin y në pikën b me koordinata 0, n. Shohim një shembull që thot të përcaktohet vlera parametrit m, ashtu që grafiku i funksionit y e barabart me 2m minus 3 shumëzu për krejt x plus m minus 7. Pritet me boshin y në pikën, ordinatat të cilit është e barabart me minus 8. Që do të thot që ordinata është e boshti y, pra y është minus 8. Atëherë kemi minus 8 e barabart me m minus 7. Prej këtu, m-ja është e barabart me minus 8 plus 7 të katërtet. Kryjmë veprimet. Tu kemi shumë fishë më i vogli për bashkët është 4. 4 herë 8 janë 32, pra minus 32 të katërtet plus 7 të katërtet. Parametri m është i barabart me minus 25 të 4. Këtë vlerë e zëvendësojmë të funksioni i dhënë. Dhe kemi y e barabart me 2 shumëzu për m, e zëvendësojmë minus 25 të 4, minus 3, krejt shumëzu për x, plus m minus 7, pra m-ja ishtë minus 25 të 4, minus 7 të 4. Kryjmë veprimet, pasi kryjmë veprimin, pra 2 shumëzu për minus 25 të 4 është minus 50 të 4. Gjem shumë fishin matë vogël të përbashkët dhe pas kryjës të veprimet, krejt kjo klapa këtu është barabart me minus 15 për 5 x minus 8. Pra, kena fituar funksion linar y i barabart me minus 15 për 5 x minus 8, pasi kena zëvendësuar vlerën e parametrit më që e gjetme. Tani, vizatojmë grafikun e këti funksionin linar. Si që thashtë dhe më heret, mi afton të merret dy vlera, pra x i 0, y i 0, për të vizatuar grafikun e qëfar do funksioni linar. Kur y i 0, në vend të y-lonit zëvendësojm 0 e barabart me minus 15 presi 5 x minus 8. Kryjm veprimet minus 15 presi 5 x ishte barabart me 8, sepse 8 që nga njëra anë kur kalon në anën tjetër ndryshohet shenja.
dhe x i prejktojsh minus 8 super 15 presje 5. Pra, kemi fituar pikën A me koordinata minus 8 super 15 presje 5 dhe y-i 0. Kur x i 0, y-i del minus 8. I parasjesim në sistemin koordinativ, kur x i 0, y-i minus 8, një këto, kur y-i 0, x i minus 8 super 15 presje 5. Bashkojmë këto dy pika dhe kena fituar grafikun e këtij funksioni linear. 0 e funksionit është vlera e ndryshores së pavarur x, për të cilat vlera e funksionit është f prej x e barabart me y e barabart me 0. Çfarë do të thotë kjo? Që në qovë se të forma e funksionit linear zavënsom y-in e barabart me 0, 0 barabart me kx plus n, prej këto kx ishe barabart me minus n, x ishe barabart me minus n super k. Geometrikisht, 0-ja e funksionit ishe pika ku grafiku i funksionit e pret boshtin e apshisave, ose ndryshe boshtin ox. Pika prerëse e grafikut të funksionit y e barabart me kx plus n, ku k-ja është ndryshme nga 0, me boshtin e apshisave është pra pika n minus n super k y 0. Vlera e këti funksion minus n super k quhet 0-ja e funksionit. Nëse është në funksionin e dhënë nga y e barabart me kx plus n, k-ja e barabart me 0. Atëherën fitohet funksioni i formit y e barabart me n. Pra nëse k-ja i 0, 0 herë, sa çfarë do vlerë që të ketë x-i, kjo i 0. Pra fitojmë formin y e barabart me n. Në këtë rast, grafiku i funksionit linear është drejtë zë, që është paralel me boshtin x. Kemi marru një shembul që thot vizato grafikun e funksionit y e barabart me 2 dhe y e barabart me minus 2. Boshti y kemi thonë është boshti vertikal. E gjejmë ku është numri 2. Një këto. Atëherë, paralel me boshtin x tërheqin drejzen që kalon në për 2. Pra, drejtë e fituar është y e barabart me 2. Një loj, kur y është i barabart me minus 2, e gjenë të boshë y minus 2-shin, dhe ndërtojnë drejzen që është paralel me boshën x. Si që shojmë këtu në figurë, pra drejtë e fituar është y e barabart me minus 2. Shembulli tjetër thotë, sakto vlerën e parametrit m, ashtu që funksioni y e barabart me 3m minus 7 her x minus 2m plus 4 ka 0 për x e barabart me minus 8. Që funksioni të ketë 0, do të thot që është y e barabart me 0 për x e barabart me minus 8. Te funksioni i dhënë, zavënsojmë në vend të y 0 dhe në vend të x-it minus 8. 0 e barabart me 3m minus 7, shumëzu për x-i minus 8, minus 2m minus 4. Tu jemi lirun nga klapat, minus dhe plus janë minus 4. Kryjmë veprimet, 0 e barabart me ky minus 8 që shumëzon të gjithë elementet ndër klapat, 3m shumëzu për minus 8 është minus 24m, minus 7 shumëzu për minus 8 është plus 56, edhe këto i përshkru minus 2 më minus 4. Minus 24 më, minus 2 më janë minus 26 më. Plus 56 minus 4 janë plus 52. Prej këto 26 më është e barabart me 52, dhe mëja del i barabart me 2. 52 super 26, mëja është e barabart me 2. Tash këtë parametër
të mës e zanësom të funksioni i dhe. Ypsilon e barabart me 3 shumëzu për mëja 2, minus 7 kre shumëzu për x, minus 2 her 2 plus 4. Pas i krymë veprimet, të klapa apar, 3 her 2 janë 6, 6 minus 7 është minus 1. Zakonisht në të shumë të në rastit, koeficienti 1 apo minus 1 nuk ka nevoj të shënohet dhe kemi minus x, 2 shumëzu për 2 janë 4 plus 4, 8, minus 8. Pra, kena fituar funksionin linear, ypsilon e barabart me minus x, minus 8. Shembulli i rallës, thot, 0-ja e funksionit linear është x0 barabart me 3. Prerja e grafiku të ti në boshtin e ordinatave është 0 minus 2. Cakto formën eksplicite të këti funksionin linar dhe vizeto grafikun e ti. Prerja e grafiku të funksionit linar me boshtin y është 0 minus 2. Do të thot që në funksion zavendësojmë x-in 0, y-in minus 2. Pra, y-in e barabart forma përgjithshme e funksion linar kx plus n, pa tjetër pra këto e dim që n-ja është i barabart me minus 2. Shka fitojmë dhe shë y-in e barabart me kx minus 2. Tani do të përfitojmë nga kushti detyrës që është funksioni 0, në x0 e barabart me 3. Dhe kemi të 0 barabart me k shumëzu për x i 3, minus 2. Prej këto 3 her k janë 3 k e barabart me 2, pra koeficienti k është 2 e 3, 2 thuj për 3. Atër, në qovë se këto 2 parametra, k dhe n që i patme, i avënsom të forma përgjishme e funksionit linar, fitojmë y e barabart me k-ja i 2 e 3, 2 e 3 x, minus 2. Pra, kena fituar funksionin linear, y e barabart me 2 e 3 x, minus 2. Tash kemi me vizatu grafikun e këti funksionit të fituar. Y e barabart 2 e 3 x, minus 2. Si që kemi thanë, mjafton të merret x dhe y me 0, kur x i 0, kemi 2 e 3 her 0 minus 2, ishe barabart me 0 minus 2, ishe barabart me minus 2. Kur y 0, 0 barabart me 2 e 3 x minus 2, prej këto rjell që 2 e 3 x ishe barabart me 2, dhe x i prej këto ishe barabart me, këto të kërë rast kemi kalu pra 2 shumëzu për 3 e 2. Besoj që e keni të qartë, pra njëherë mund të shkruni 2 pjesu për 2 e 3, mëndaj kemi 2 shumëzu për e anasjata 2 e 3 të 3 të 2, 2 shumë e 2 thjeshtohet edhe metën x i është i barabart me 3. Pra kena fituar pikën A me koordinatët 3, 0. I paracjesim në sistemin koordinativ, kur x i 0, y-i është minus 2. Pra duhet të keni kujdes ti mos t'i ngatroni boshin x dhe y. Boshi y është boshi vertikal, boshi x është boshi horizontal. Pra, e pret boshin y në pikën minus 2. Një këto pika b. Ndërsa, kur y 0, x-in e pret në pikën 3. Atëherën, këto pasi i këna paracit, i bashkon këto dy pika, pra 3 dhe minus 2, dhe dreza fituar është grafiku i funksionit linear y e barabart me 2 e 3 x minus 2. Për detyrë shtëpije, keni nga përmbledhjet detyrës, faqe 33, detyra 272 dhe 276. Faleminderit në vëmendje, mirë të kohëshim në orët tjera.